Rëndan, ndalimi dhe tjetër kryetar bashkije tek Safet Gjici, ishe ti në emisionin Xhungël, në YouTube në emisionin Xhungël, që nëzore video në plot të Safet Gjici, dhe qëfar mundi më shumë lidur me këtë video, këtë aferë, arestimin e Safet Gjicit, masën sigurisë për Alme Kaqin, qëfar ka deklaruar Alme Kaqin në dinin tënde? Shiko, kjo është një histori, të cilën unë e kam ndjekur për shkak të elementëve që pash, që kishin të bënin kryesisht me abuzim të pushtetit, me afera korruptive, dhe për më tepër e kam ndjekur për shkak të modelit që është ndjekur nga kjo majorancë, nga mënyra se si ajo i ka përzgjedhur kryetarët e bashkive. Rastet e fundit bashkive që unë kam ndjekur, ka qenë një kryetar bashkie që në ambient publik konsumonte kokainë dhe merrte vendimesh në burg edhe ai tjetri. Po. Për tjetër gjë, po, për këtë. Po, shkonte, po edhe për të pati një jetim në spak, atëherë. Po, ndërpre, e mbyll. Kjo histori, dhe rasti tjetër është një kryetar bashkie, i cili nuk ka dal nga Partia Socialiste, nuk janë pjetur socialistët, as të Kuksit, as Tiranës, para, as ka datë me, nuk ka dash me atë ditë fare. Po si ka dal? Kryeministri e ka qorë atje, dhe ai në zgjedhjet, ai kandidoi, zoti Gjici ka kandiduar, ka qenë bazant kandidat për kryetar bashkie në Kamës. Me Xhelal Mziun, po, përballë me Xhelal Mziun. Dhe debati epik me Xhelal Mziut, po, që akuzonte vazhdimisht e Majta dhe Safet Gjicit, unë për herë të parë e kam parë Xhelal Mziun si akademik aty, në pozicion e akademikut përballë. Por Xhelali ka Safetin ndjes ka një shkuar me PD-n mos apo jo. Po i shkuar, e ka nga PD-ja, u katapultu. Mora tjetër u sol këtu, se kjo është, pra, kjo prandaj themun që ky është modeli që zgjidh majorancën. Nuk është faj Safeti, tu çfarë faj ka Safeti? Safeti ju dha një shans e shpërzoi. Pik. Po. Ju bën një kombinacion e hëngri, kështu pse kshu erdhi, një gjë kurse meriton, kështu të vjen. Dhe në atë rast, ajo nuk e quajë atë kot ka qenë epike, sepse mbaj mend vetëm batutën e zotit Gjici, kur i tha çfarë arsimi ke, ai tha kam fakultetin e ministrisë brendshme. Po, tani që se ka ekzistuar në një. Po, e kam parasysh. Po, prandaj thashë që Xhelal Mziu në debat ishte në rolin e një akademiku, sepse ai që kishte përballë ishte në këtë nivel. Kështu që ka kandiduar më mbrapa për deputet dhe ai u bë kryetar bashkie në zgjedhjet pa kandidat të 2019-s kur opozita u ka qenë prefekt në fillim 2014-ën, është bërë prefekt. Nga prefekt pastaj është futur në këtë hullin tjetër. Tani, modeli pse e marr këtë si model? Sepse ky është një rast tipik ku mua më është dhënë mundësia dhe të shoh se si e menaxhon propagandën majorancë. Mënyrë perfekte. Perfekte. Krijo zhurma të tjera. Kap një mace, lidhi mrapa një kanoçe te bishti dhe ajo duke ecur bën zhurmë. Dhe vëmendja e njerëzve nga këtu që është kapur deri egër shkon tek zhurma që bën macja që është lidhur një kanoçe te bishti. Të bën ata dhe kryuan atë historinë e më fabulën e madhe dhe u morën. Kush e futi? Pse e futi? Ça donte Alma aty? Për zotrin. Pam gjëne në njëri me pistolet që e kërsnoj zotin Gjici aty, s'pa që. Ja. Pash në një që me thik në dorë, i tha o zbërtheu, o të vrava, nuk e pash të gjë.